Tani shohim pak motin se si do të jetë ditën e sotme, mund të themi ne që vim herët në mëngjes. Ngrot më duk mua, nuk më duk ai ftohti tipikë këtyre ditëve tani, a? Çfarë po ndodh? Po ngrohet nga pak. Nëse kemi një aset i cili i shërbej shumë turizmit, ajo është klima. Dhe kushtet e motit në përditshmëri. Vërtet nuk kemi si në ishujt Gran Canaria me 320 apo 320 ditë me diell, por rreth 280 ditë ka zona të Shqipërisë që kanë me diell. Edhe sot vjen dielli, mbi zotrojnë kushtet e motit të kthjellët në pjesën më të madhe të territorit shqiptar, vrasja do të jenë të lehta dhe kalimtare kryesisht në veri dhe zonat lindore. Si gjatë pjesës së parë të ditës, ashtu si kundër edhe gjatë pasdites. Përsa i përket vlerave termike, ka patur një rritje të lehtë të temperaturave të mëngjesit, shënon vetëm -1 termometri minimal, kjo është dhe vlera më ulët në rang vendi, në zonat e thella në veri lindje të vendit, ndërsa përgjithsisht zona malore ka kaluar në vlera pozitive gjatë mëngjesit. Në zonat e ulëta dhe në bregde, termometri mëngjesit luhatet nga 3 deri në 7 gradë Celsius. Në orët e mesditës, megjithëse thamë që do të ketë mbi zotërim të motit të kthjellët në pjesë më të madhe të Shqipërisë, termometri maksimal shënon një rënje të lehtë kryesisht në zonat malore, ku maksimumi një ditë më parë ka shënuar mbi 16 gradë Celsius, ndërsa sot ne presim që jo më shumë se 15. Megjithatë, referuar muajit në cilin ndodhemi, është një vlerë mjaft optimale për zonat malore. Në zonat e ulëta dhe në bregdet, përfshirë dhe kryeqytetin, termometri maksimal shënon nga 17 deri në 19 gradë Celsius. Përgjithsisht në vijën bregdetare do të kemi 18 gradë Celsius, ndërsa 19 gradë në disa nga qytetet ku mund të citojmë Fierin, Beratin, por edhe skajmë jugor Sarandën. Këto janë dhe kushtet e motit për ditën e sotme. Një ditë mjaft e qetë me shumë diell dhe temperatura të larta në orët e mesditës. Megjithatë, mëngjesi mbetet relativisht i freskët, sikundër e tham në këtë kohë virozash, duhet të jemi të kujdesshëm që në mëngjes nuk del dot pa një xhup të plot, ndërsa gjatë orëve të mesditës me triko dhe me xhup në fakt është ndjen vat, nuk qëndron dot. Atë po përjetohet në fakt kur po kthehesha për shtëpi, u duk në mëngjes ishte okay, mund të rrije me xhup të trash, ndërsa në drek kur po të bëje rrugën për shtëpi, do duhet ta hiqë xhupin dhe ta mbajë në dorë. Mirë ditë bukura gjithsesi edhe këto mjaft, që kemi. Mjaft komode kushtet e motit sot dhe sidomos duhet që si ishim e i paraprim me atë kronikën e turizmit, për turistët është një mot fantastik në fakt. Që nuk është tjep shumë zetë, po që 19-20 gradë Celsius është një temperaturë shumë ideale. Super, super. Një ditë e bukur na pret.